Sabri Berkel. Mjeshtri i madh shqiptar i Penelit lindi në Shkup 100 vjet të shkuara në vitin 1907. Një jetë artistike shtrirë në dy periudha që duket sikur nuk kanë asgjë të përbashkët me njëra tjetrën. Periudha e parë, gjatë nga mesi viteve 40, karakterizohet nga një realizëm i fuqishëm, ndërsa periudha e dytë, gjerë në të hyrë të viteve 90, përshkallëzohet drejt një abstraksioni të skajshëm. Karriera e Sabri Berkelit zuri fill në vendlindjen e tij, në Shkupin e fillim shekullit të 20, aso kohë banuar kryesisht nga shqiptarët. Mirë po arti nuk njeh kufi gjeografik. Firenze, qyteti simboli i artit të madh të rilindjes, ishte një tundim i parezistueshëm për artistin shqiptar. 6 vjet studime intensive në Akademinë e Arteve të Bukura lanë gjurmë të pashlyeshme në veprën e djaloshit shqiptar nga Shkupi. Portrete realiste në vazhdën e mjeshtrave të mdhenjë të figurës njerëzore. Studime anatomike, skica figurash në lëvizje, gjeste të jetës së përditshme. Cikle nudosh që në vërtetësinë e tyre i shmangen çfarëdo zbukurimi artistik. Peizazhe plot atmosferë, trajtuar me linja të shpejta. Dhe forca psikologjike e piktorit shpaloset pashmangshëm në autoportretet e tij të panumërta të periudhës fiorentine. Galeria Uffizi, një ndër muzeet më të famshëm të artit në botë. Ndrysh nuk mungon Sabri Berkeli në Muzeun e Gjigandëve të Rilindjes Fiorentine. Një autoportret i artistit në koleksionin e autoportreteve të shekullit të 20. Realizëm, thellësi, mister. Viti 1935. Sabri Berkeli largohet nga Firenze dhe vendoset në Turqi. Ishin vitet dinamike të periudhës Ataturkut, larg tensioneve të Evropës së para luftës së dytë botërore. Vallkumun të shpalosi më mirë talenti artistit shqiptar, diplomuar për afreske dhe gravura në qytetin e Michelangelos dhe Leonardos. Një ekspozit retrospektive me veprat e periudhës së Firenzës dhe të Shkupit në Akademinë e Arteve të Bukura në Istanbul, ku vite më vonë artisti do të emërohej drejtori i përgjithshëm. Ishte hapi i parë i rëndësishëm i Sabri Berkelit në Istanbul, qytetin e tij adoptiv. Një periudhë disa vjeçare në Ankara, qytetin e Ataturkut. Sabri bunlar Floransa'dan Türkiye'ye geldiler. Sabriu erdhi nga Firenze në Turqi. Këtu krijoi njohje të ndryshme dhe më vonë u emërua mësues i artit në Ankara. Pas një farë kohe u rivendos në Istanbul, ku u emërua pedagog në Akademinë e Arteve. Ondan sonra Istanbul'a geçti. Sabriu vinte her pas here në Izmir dhe qëndronte tek ne. Edhe unë shkoja shpesh tek ata në Ankara. Avniu, vëllai Sabriut, ishte drejtor i një hoteli të madh në Ankara. Gjatë ditës shkoja në fabrikën tonë, ndërsa në mbrëmje, teksa kthesha në hotel ku qëndroja me Sabriun dhe Avniun,
ulesha e bisedoja me ta. Dhe kjo vazhdoi gati 2 vjet rresht. Ndërkohë Sabri Berkeli vijon në udhën e tij drejt një identiteti të përcaktuar artistik. Realizmi duket sikur natyrshëm po kalon drejt një largimi nga format dhe linjat e sakta. Natyrat e qeta që të kujtojnë Cezanin janë shenjat e para në udhën e gjatë të Berkelit drejt abstraksionit të pastër. Artisti shkon në Paris, në qytetin e artit, të ndërim formave të guximshme. Një kontakt i pa evitueshëm i Berkelit, pikërisht në periudhën e fillesave të tij abstraksioniste. Berkeli, mjeshtri i vizatimit dhe formave, tani më kërkon mënyra të reja shprehjeje. Një peizazh i sheshit Taksim, realizuar nga Sabri Berkeli në vitin 1947, konsiderohet si piktura e parë abstraksioniste në artin turk. Me kalimin e viteve, figura fillon të shpërbëhet e copëzohet. Artisti kalon në mënyrë koherente përmes formash të ndryshme që shprehin një filozofi të qartë artistike. Sabri Berkeli duket sikur thyen tabut e tendencave moderniste të Turqisë së viteve të pas luftës së dytë botërore, duke përcjell një frymë të re perëndimore në artin turk. Piktori hap ekspozita të shumta në vende të ndryshme të botës dhe gjatë viteve 80 shpallet dy herë artisti më i mirë i vitit në Turqi. Në këtë shall paraqitet një pikturë e Sabri Berkelit. Bëhet fjalë për firmën e famshme turke të modës Vako, e cila ka realizuar para disa vjetësh një seri shallesh me piktura të artisteve më të famshëm të Turqisë. Kur e pash pikturën me emrin e Sabri Berkelit, vendosa ta marr këtë shall për ta patur si kujtim. Dhe është një kënaqësi e veçantë për mua, sepse Sabri Berkeli është kushëriri i parë i babait tim. Stamboll. Muzeu pikturës dhe skulpturës. Qendra më e rëndësishme e arteve të bukura në Stamboll, drejtuar për disa vjet nga Sabri Berkeli. Pikërisht në hyrje të ngrehinës, një vepër e artistit shqiptar, realizuar në vitin 1954, duket sikur lajmon tablo të tjera të tij që varen në muret e muzeut. Një sallë me vepra moderniste të Berkelit në katin e dytë të ngrehinës. Piktura të rëndësishme të periudhës së dytë të krijimtarisë së mjeshtrit të Penelit. Kompozime abstraksioniste me një pasuri të spikatur koloristike. Një portret i arkitekt Sinanit bashkë kombasit të tij të famshëm. Dhe duket sikur veç format gjeometrike i shkojnë për shtat mjeshtrit të madh të formave arkitekturore. Sabri Berkel, një mjeshtër shqiptar i Penelit, pararendës i kohëve moderne, atje në atdheun e dytë të miliona shqiptarëve në Turqinë e Kemal Atatürk-ut. Një jetë kushtuar veç artit të ngjyrave, një art gjithpushtues në jetën e një artisti.